stazë liçenit Badovqit me shokun ton Milazim Canolli. A jemi e Milazim? A u lodhe heq? Që pa kalan? Me ty mirë. Ani, falem dhe. Mirë, mirë. Mirë të së në pronë badu, së të ma. Po bre, shumë bukur. Shumë. Bukur i e rallë. Jemi në liçenin e Badovqit me Milazim Canollin, shokun tonë. Milazim, përshëndetje.